amanece. Há de molde na compassiva. Se já rompo. Já faz o doutor Nivar de Abril Espetano. A cuta rospilata. Meni fatë telefoni që t'i ke këllë vëllë, këllë vëllë, kësë për nërë. Qaja kuta o mirë a rasvillata? Ku me ditë qëtë që të telefoni, ku në gjyllit, allë, allë, dhe i hujë më konë. O gjishtë ata përshë? Edhe në qepë me posë në i kusë gjyllit që këtë takë allë i kujna. Ja, për në kujshë muha betë mërë të nërë, në u darëshim, në ishim falëshim. A u qërë të My child.